Zgjidhe nga Bubqi, nga qendra e vullnetarëve këtu në Bubq, siç po shikoni, të gjithë po punojnë, po bëhet dreka gati, do jenë vakte shumë shishme, do t'i pyes pak më vonë të dy kuzhinierët, njëri është nga Puka, tjetri nga Kulbini, banarëve shërben vullnetarisht, kemi ushqime shumë fantastike, disa kanë bërë gati, janë këto tenxhere këtu, po do t'i pyesim më pas.